Në kuadrë të Kongresit të Shkencave Shoqërore, Humane dhe Artit, sot në hapsirat e Universitetit të Tetovës, u organizua tryeza e rrumbullakët kushtuar ditës botërore të filozofisë. Në tryezë mbajtën fjalim profesor të shquar si Prof. Dr. Gjergj Sinani nga Universiteti i Tiranës, Prof. Dr. Gjergj Pandavinji nga Universiteti i Kurqës dhe kryetari i Senatit të Universitetit të Tetovës, Prof. Dr. Kushtrim Ameti. Prej 16 nëntor, sot po bëjmë shënimin e ditës botërore të filozofisë, ditë kjo e shpallur nga UNESCO që nga viti 2002. Më thonë bëhet fjalë për një aktivitet të cilin po organizojmë bashkë me universitetet tjera nga Shqipëria dhe kemi profesorë domethënë përfaqësues të këtyre universitetit, Universiteti i Tiranës dhe Universiteti i Korçës. Do të debatojmë sot për sfidat të cilat filozofia i ka para vetës, por edhe për zhvillimet, domethënë filozofike në treva tonë. Por atë parë duhet të falenderoj rektorin edhe kolegën tamë që na ftuan në këtë ngjarje të rëndësishme, e cila festohet në themi në gjithë botën. Dhe shumë universitete caktojnë tematikat veçanta. Edhe kjo nisu nga fakti se teknologjia, prilit moderne, merkantilizmi, shpirti i përfitimit, kanë bërë që njëzit, si shto shta e legirit, larguar nga mendimi. Mirë po largimi nga mendimi është miki dhe zikshëm që i jep mundësi njëzit manipulohen kolaj. Mi knaqër që ndohem sot në Universitetin e Tetovës, duhet të falenderoj rektorit e këtij universiteti, dekanin e fakultetit dhe profesoratin që organizohen këtë ngjarje të shënuar për botën universitare. Jam impresionuar nga puna e shkëlqyer që bën fakulteti lidhur me formimin e profesionistëve të fushës së filozofisë.